roli i personave të tjerë të jashtëm. Dhe cilë kanë qenë ata? Një roli, ka qenë rol teknik i tyre, të cilët kanë support. Po, support, rol teknik, persona të cilët një është një shpunojë si Akshit, mos gaboj, persona të afërm të drejtorit, ish drejtorit të IT-s shtetasit Ervin Muxha, pasi persona të tjerë cilë ishën punojës në drejtorin e teknologjisë dhe informacionin në policinë shtetë, nuk e kam pranuar të bëjnë të veprim. Dhe nxjerra informacionit nga këto punojës, cilë është një veprim për të vlerësuar dhe për të lavdruar, dhe bravo i qofë që kanë treguar të vërtetë dhe kanë denoncuar këtë gjë, u zbulua gjithë këtë vërtetë dhe mendimin e medias, e cila i shkoi kësaj çështje deri në fund dhe arriti derisa hetimi i prokurorisë mendimin e SPAK-u të zbulonte të vërtetën që kemi të bëmi ndërhyrjen e sistemit tim, që është një skandal, një mega skandal. Ndërhyrje nxjerrje dhënash po deri këtu. Ti ke informacion se për çfarë janë përdorur dhënat e shitarit? Nuk kam informacion për çfarë është përdorur dhe prandaj dhe pyetja jote ishte shumë e drejtë, kjo çështje duhet të merret nën hetim nga SPAK-u pasi mund zbulohen persona të tjerë të përfshirë, të cilët mund t'i kanë kërkuar Ervin Muçës të merrte të dhënat e sistemit tim. A mund të kalojë në SPAK? Ka gjasa apo qarku mbyllet këtu? Dhe ekspertizën e SPAK dorëzuar e prokurorisë mbetet te kjo e fundit. Me as informacion sa un kam, do vijoj hetimi nga prokuroria e Tiranës, do përfundoj hetimi nga prokuroria e Tiranës, më pas do shohim nëse do ketë kallëzim nga persona të tjerë apo SPAK do nis një hetim iniciativ për këtë çështje për ta hetuar edhe më thellë, edhe më sakt, pasi ka ka të bëjë me një çështje e cila është shumë e rëndësishme dhe nuk është hetuar aq mirë sa duhet, pasi si që thash, më bëjë shumë përshtypje deklarata Ervin Muçës. Nuk i kam më kërkuar, nuk mi ka kërkuar askush. Pse do ta thot nuk mi ka kërkuar askush? Kush e ka akuzuar që e ka kërkuar dikush? Për kë punonte Ervin Muça? Kush e qoi Ervin Muçën drejtor tek drejtoria e informacionit dhe teknologjisë së informacionit policisë së shtetit? Kjo është pyetja thelbësore po vetë fundit, për çfarë ka përdorur, kush e ka kërkuar? Pse do se do tim? Ai ishte drejtori, kishte aty. Mund të ketë kërkesë nga brenda, nga politika, apo mund të ketë kërkesë edhe nga shërbimet jashtme. Shumë në këtë pikë është shumë e rëndë, prandaj duhet të hetohet thelbësore. Prandaj duhet të hetohet SPAK-u, sepse ai ishte vetë drejtori aty, pse duhet i merrte vetëm ato dhënat e sistemit tims? Ai ishte aty. Jo, ai dije ka thënë që ka qenë nevojshme si procedurë për të siguruar një backup. Jo, nuk është një hard disk të jashtëm. Nuk është nevojshme. Nuk është, jam konsultuar me ekspert IT, ndër më të mirë në vendin tonë, por edhe jashtë, dhe nuk është e nevojshme të bëhet kjo gjë. A mund të themi diçka për sa i përket këtyre dhënave? Pra, po marrim një shembull. Aty ka vetëm të dhëna për sa i përket qytetarëve, emër mbi emër, atësi dhe vetëm kaq apo përfshihet edhe shumë më shumë? Ka shumë të dhëna të rëndësishme, konfidenciale të qytetarëve të Republikës së Shqipërisë, lëvizjet jashtë territorit shqiptar, udhëtimet e qytetarëve shqiptar, të dhënat të tjera sensitive, me kë kanë udhëtuar, me kanë po shumë të dhënat të rëndësishme, të cilët janë të dhënat të cilët nuk mund të bëhen publike, është në kundërshtim me ligjin e para dhe e dyta. Po dakor, nuk mund ta themi nga persona të pa autorizuar. Nuk përfshihet në Teams. Nuk mund të merren persona përveç hyrjes daljeve. Përveç hyrjes daljeve në sistemin Teams përfshihen edhe të dhënat të tjera shumë. Aksione policore, aksione policore jo, nuk mund ta them për aksione policore, por të dhëna për persona për shtetas të Republikës së Shqipërisë. Për një person i cili, çfarë bën ky person, a është i proceduar nga policia, ka precedent penal, sa herë ka dalë jashtë territorit shqiptar, ku ka udhëtuar, me kë ka udhëtuar, të dhënat kredencialet e këtyre personave, ka të dhëna sensitive dhe jo më kot ka kërkuar që ti marrë. Po, Igi, kemi dhëna ku është fokusuar prokuroria, cilat janë pistat e hetimit. Siç e thashë edhe pak më parë, dhënat e qytetarëve shqiptarë mund të përdoren për shumë çka apo jo? Për edhe për të shantazhuar ndoshta se me kë ka udhëtuar kush. Po, kemi pista të qarta për sa i përket prokurorisë, ka informacione në lidhje me këtë? Tash mund të jetë edhe kërkesë e shërbimeve sekrete. Po aludojmë këtë pikë, po ngrë pikë pyetje. Ende nuk ka një pistë të qartë nga prokuroria, sepse mund të jetë shtyrë drejtori i IT-s, Ervin Muça, që të marrë të dhënat e sistemit Teams dhe nga kush mund të jetë shtyrë? Sepse prokuroria po heton, do vëllojmë marrjen në pyetje të Ervin Muçës do merrë sërish. Por deri në këtë moment ende nuk kemi një informacion zyrtar, por edhe me burime nga prokuroria nëse ka një pistë për personat e tjerë të përfshirë dhe për shkakun sepse ky person kërkon të merrte të dhënat e sistemit Teams. Duhet zbuluar e gjithë dinamika e marrjes së të dhënave në sistemin tim, personat e përfshirë, çfarë kontakte ka pasur Ervin Muça, kush e emëroi aty, pse qëndroi ka gjatë në detyrë dhe pse ishte në hetim për këtë çështje kaq të rëndë. Po, deri tani i akuzuar kryesor dhe i thirrur është vetëm zoti Ervin Muça. Ervin Muça dhe personat dhe personat e tjerë të cilët e kanë ndihmuar për të marrë të dhënat nga databaza e sistemit. Pra ata që kanë ofruar suportin. Suportin teknik. Pasi Ervin Muça nuk mund ta bënte vetë sepse nuk kishte njohuri për ta bërë vetë, sipas
deklaratave të tij në dosjen e Timor, nuk e di sa të vërteta mund të jenë, por ka pasur asistencë edhe të personave të tjerë, domethënë me pozicione jashtë drejtorisë teknologjisë e informacionit. Nuk ishin punonjës në drejtorinë e teknologjisë. Igli, çfarë din për çkuarën e zotit Muça? Përpara se të ishte drejtor IT-e. Përpara se të ishte drejtor IT-e, kam informacione që ka qenë jashtë territorit shqiptar, ka punuar si emigrant, madje në media janë aluduar dhe informacione që ka pasur edhe shkelje të ligjit të tij në jashtë territorit shqiptar, por që është hetuar në gjendje të lirë. Por nuk janë të konfirmuar, nuk janë të konfirmuar dhe nuk mund të akuzojmë për informacione të pak konfirmuar, por sa i përket këtij personi në policinë e shtetit dhe në pozicione drejtuese në shtetin shqiptar nuk e kam dëgjuar ndonjëherë më parë. Hera e parë që dëgjuam dhe ishte çudi kur emërua rreth një vit më parë nga ministri Çuçi dhe drejtori përgjithshëm Muhamet Rumullah. Masa e sigurisë është ende arrest shtëpie? Është ende në arrest shtëpie, u la sot në fuqi nga gjykata e Tiranës dhe vijon hetimi. Qartë. Igli, faleminderit shumë për gjithë informacionin. Faleminderit shumë. Mesi. Do të kemi vetëm një shkëputje të shkurtër publicitare, rikthehemi edhe do të komentojmë përsa i përket zhvillimeve më të fundit politikë.